Esselamu alejkum. Selam alejkum. Para xhamisë jemi këtu te Tembeut me nonën Lule. Lus Allahun Azze ve Xhel që t'jep shëndet. Amin. Lus Allahun Azze ve Xhel që t'jetë i knaqur Allahu me nonën Lule dhe me gjithë neve. Amin. Lus Amin. Allahun Azze ve Xhel me duan dhe lutjen Amin. kuranore dhe profetike Rabbena atina fid dunya hasene. Zoti ynë na jep të mira në këtë botë, wa fil akhirati hasene, dhe na jep të mira në botën tjetër, wa qina adhaben nar, dhe runa prej zjarrit xhehenemit. Po ashtu e përmbyllmi me lutjen tjetër, Rabbi gfirli wa li walideje, Zoti im fal më mua dhe prindët e mi, wa bil mu'minine yawma yakumul hisab, dhe gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Amin. Krejt në Amin. fund, Amin. krejt në fund, po e përmbyllmi me një lutje të nonës Lule. Mirë. Daje, O Allah, të lutem më një shumë. Shtoje Islamin sasi në cilësi në gjithë botën. Amin. O Allah, shtoje në cilësi dhe në gjithë në mirësi dhe në cilësi në gjithë botën, të lutem më një sate. Amin. Bëje këtë me si më mirë të shoj Islam. Amin. Se janë njerëz me të vërtet me edukatë të bukur fetare islame dhe janë njerëz me të vërtet që kanë vlerë të lartë për njerëzimin. Amin. Lutem. Amin. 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 Amin.